Vetëm një kastravec në ditë dhe nuk do ta besoni çfarë do të ndodhë me trupin tuaj. Kastraveci është i pasur me lëndë ushqyese të dobishme si disa përbërës bimor dhe antioksidant që mund të ndihmojnë në trajtimin, madje edhe në parandalimin e disa gjendjeve të ndryshme shëndetësore. Që në kohët e lashta kastravecët janë përdorur edhe si një produkt i mjekësisë tradicionale. Kjo pasi ai mund të ofrojë një hidratim më të mirë të trupit. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Kastravecët janë në një paketë me kalori minimale dhe me një sasi të mirë të ujit dhe të fibrave të tretshme, duke i bërë ato kështu një promovues dhe përmirësues i hidratimit të trupit edhe në humbjen e peshës. Shtimi i kastravecave në dietën tuaj ditore do të ofrojë antioksidant. Antioksidantët janë molekula që bllokojnë oksidimin, një reakcion kimik që formohet edhe me atomet shumë reaktive me elektronë të njohura si radikalet e lira. Akumulimi i këtyre radikaleve të lira në organizmin tuaj do të sjellë shumë përkeqësime të shëndetit. Ndaj, konsumi i kastravecit në dietën tuaj do të jetë gjithashtu një mundësi e çmuar e shëndetit në betejën kundër këtyre shqetësimeve. Shtimi i kastravecave në dietën tuaj do të ofrojë gjithashtu një hidratim më të mirë të trupit dhe lehtësim të komplikacioneve. Gjithashtu, uji është thelbësor për funksionin e trupit tuaj, duke luajtur një rol të rëndësishëm për mbrojtjen e shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve. Sa më shumë ujë të pini, aq më të hidratuar mund të jeni, por konsumi i kastravecave në të njëjtën kohë do të ofrojë fibra të rëndësishme për tretjen dhe lehtësimin e këtyre shqetësimeve. Ndaj, kur konsumoni kastravec, jeni duke ngrënë dhe duke pirë në të njëjtën kohë. Shtimi i kastravecave në dietën tuaj do të ofrojë hidratimin e duhur. Ekspertët thonë se njeriu merr 40% të dozës ditore nga ushqimet. 95% e kastravecit është ujë, ndaj duke e ngrënë atë në praktik, jeni duke ngrënë dhe duke pirë në të njëjtën kohë. Ekspertët thonë se kastravecat janë të mirë për shëndetin dhe si të tillë nuk duhet të mungojnë as pak në dietat tuaja. Kështu përfitimet e tyre në mbrojtjen e imunitetit do të jenë gjithashtu edhe më efektive. Kastraveci do të ofrojë pak kalori dhe më shumë përfitime në mbrojtjen e shëndetit tuaj. Megjithse kastraveci është i pasur me fibër, proteinë, vitaminën C, vitaminën K, B, kalcium, hekur, zink dhe magnez, pjesa më e madhe e këtyre lëndëve ushqyese gjenden kryesisht tek lëkura e tij. Ndaj përfitoni nga rasti dhe shtoni kastravecin për të marrë hidratimin e duhur. Nëse doni një detoks më të mirë të trupit, atëherë shtoni kastravecin në vaktet tuaja ditore. Njerëzit që teprojnë me pijen ose kanë nevojë për detoks të duhur, mund të shtojnë kastravecat në dietat e tyre, kështu përfitimet që do të merrni në fund do të jenë mbreslënse për shëndetin. Sipas ekspertëve, nëse hani kastraveca përpara gjumit, do të keni gjithashtu edhe një përfitim më të mirë të shëndetit dhe do të lehtësoni komplikacionet e tij. Ndaj, përfitoni nga rasti dhe shtojeni atë vazhdimisht në vaktet tuaja ditore. Rezultatet që do të merrni do të jenë vërtet mbreslënse. Kastraveci është i mirë për të rënë nga pesha. Kastraveci ka tendencën të mbajë trupin më të ngopur dhe të evitojë gjithashtu komplikacionet e tij. Ndaj, përfitoni nga vlerat e tij për të marrë ndikimet më të mira në djegjen e kalorive. Nëse doni një frymëmarrje më të freskët, shtoni kastravecin në vaktet tuaja ditore. Kastravecat pastrojnë gojen nga bakteriet e dëmshme duke larguar kështu edhe erën e keqe të saj. Ndaj, konsumi i kastravecit në dietën tuaj mund të jetë një produkt për të përmirësuar frymëmarrjen tuaj të gojës. Mjafton të mbani një fet kastravec në qelzën tuaj për 30 sekonda dhe bakteriet e gojës do të minimizohen ndjeshëm. Shtimi i kastravecave në dietën tuaj mund të jetë një përzgjedhje shumë e mirë për të evituar gjithashtu edhe problemet e stresit. Vitamina B te kastraveci do të ndihmojnë në uljen e niveleve të ankthit dhe të stresit. Këto vitamina do të ndihmojnë organizmin të prodhojë më shumë energji, të evitojë komplikacione dhe të mbajë gjithashtu një mbrojtje më të mirë të shëndetit tuaj në tërësi. Kastravecat janë të mira kundër luhatjeve të sheqerit në trup. Antioksidantët, vitamina C dhe mangani që gjenden te kastraveci mund të ndihmojnë dukshëm në uljen e niveleve të kolesterolit dhe të mbajnë larg komplikacionet e tij.
ndaj përfitoni nga rasti dhe shtoni kastravecin në dietin tuaj. Konsumi i kastravecave ju sjell shumë përfitime që ndoshta nuk i keni dëgjuar më parë. Dëgjoni disa prej përfitimeve kryesore që do të merrni nga shtimi i tyre në vaktet tuaja ditore. Konsumi i kastravecave do të sjellë përfitime të qëndrueshme në mbrojtjen e shëndetit dhe parandalimin e komplikacioneve. Ndaj, ai mund të ndikojë shumë në pozitivitetin e shëndetit dhe gjithashtu lehtësimin e inflamacioneve. Kastraveci është i njohur për sasinë e lartë të përqindjes së ujit. Uji pastron trupin nga toksina duke i larguar përfundimisht ato. Ju merrni 40% të konsumit ditor të ujit nga ushqimi. Ai është një produkt fantastik që mund të sjellë shumë rezultate të mira edhe në shëndetin tuaj. Kastraveci është i njohur gjërësisht se ka ndikime pozitive në shëndetin tuaj të zemrës dhe mund të ofrojë gjithashtu një mbrojtje më efektive të tij. Ai është i njohur për nivelet e duhura të kaliumit, të cilat ndihmojnë muskujt, nervat dhe veshkat për të filtruar gjakun dhe si rezultat ndihmon zemrën të lëvizë gjakun e pastër dhe në mënyrë efikase. Në të kundërt, ulëntimet kanë gjetur se kaliumi mund të kontribuojë gjithashtu në shëndetin tuaj, sidomos nëse keni nivele të ulta të kaliumit në trup, ai mund të kontribuojë ndjeshëm në shëndetin tuaj të zemrës. Ekspertët thonë se kastraveci do të përmirësojë shumë sistemin tuaj tretës dhe si i tillë duhet të jetë pjesë përbërëse e dietave tuaja, për shkak të përfitimeve ndikuese që ka në mbrojtjen e shëndetit dhe parandalimin e komplikacioneve të tij. Ekspertët e Healthline e këshillojnë kastravecin për një tretje më efektive dhe të evitoni gjithashtu komplikacionet e tij. Siç e përmendëm edhe në fillim të kësaj video, kastraveci përmban nivele të larta të ujit dhe të fibrave. Këto dy lëndurshyese janë thelbësore për lëvizjen e ushqimit nëpërmjet trupit tuaj, duke lehtësuar kështu komplikacione dhe duke nxitur një mbrojtje më të mirë të shëndetit. Kastraveci do të kthehet në një aleat të vërtet për shëndetin tuaj. Ekspertët thonë se sa më shumë produkte natyrale të shtoni në dietën tuaj, aq më shumë përfitime do të keni në mbrojtjen e shëndetit. Kastraveci është i mirë gjithashtu edhe në nxitjen e një peshë më të mirë dhe lehtësimin e inflamimit të sheqerit në trup. Ju përfitoni shumë kur hani kastravec, veçanërisht nëse jeni obez, faktori kryesor i riskut të diabetit të tipit 2. Ato janë të ulta në kalori, karbohidrate, gjithashtu dhe sheqerna, plus uji me fibra në kastravec mund t'ju mbajë të ngopur për më gjatë, duke evituar kështu edhe komplikacionet të shëndetit tuaj. Ekspertët e Healthline këshillojnë vazhdimisht konsumin e kastravecit në vaktet tuaja ditore dhe rezultatet që do të merrni prej tij do të jenë gjithashtu edhe më fitimprurse në dobi të vlerave të shëndetit. Zorra juaj do të përfitojë nga vlerat e kastravecit në mënyrë të kontrolluar. Kështu ndikimet në organizëm do të jenë më të plota, më të fuqishme dhe do të evitoni edhe komplikacionet. Nëse vuani shpesh nga problemet e konstipacionit, kastraveci mund të jetë një përzgjedhje shumë e mirë e organizmit në betejën kundër këtyre shqetësimeve. Në fund, rezultatet që do të merrni do të jetë një zorrë më e shëndetshme dhe më pak inflamime të saj. Ekspertët e Healthline e këshillojnë vazhdimisht konsumin e kastravecit të freskët. Kështu, sistemi juaj tretës do të jetë më i plotë dhe do të evitoni gjithashtu problemin e konstipacionit. Kastravecët janë të mirë për shëndetin e kockave. Kastravecët janë të pasur me vitaminën K, një produkt shumë i rëndësishëm për shëndetin e kockave dhe të mbajë larg inflamacionet. Marrja e mjaftueshme e vitaminës K është një bonus i madh për kockat. Ajo mund të zvogëlojë gjithashtu frakturën e tyre dhe të promovojë shëndetin më të mirë të nyjeve. Ndaj edhe ekspertët e Healthline këshillojnë vazhdimisht konsumin e kastravecit. Nëse dëndësia minerale e kockave është e ulët, kjo rrit riskun e osteoporozës. Por kastraveci duhet jetë sa më natyral, kryesisht ai pa përmbajtje të shtesave të ndryshme të aditive, gjithashtu edhe të pesticideve. Kështu ndikimi që ka në organizëm do të jetë më i plotë dhe më i përkryer në dobi të vlerave të shëndetit. Vëmendje, ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos e zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj
ose ato të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.